Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Do të mrekulloheni me atë se çfarë do të ndodhë, nëse hani kungull. Ashtu si perime dhe frutat e tjera me ngjyrë portokalli, si qitroja, karota dhe patatet e ëmbla, edhe kungujt janë të pasur me beta-karoten. Trupi e ndryshon këta antioksidues në vitamin A. Kjo vitamini nevojit e trupit për shikimin më të mirë, për të luftuar bakteret dhe për të ndihmuar sistemin riprodhues të funksionoj si duhet. Ajo ndihmon gjithashtu me zemrën, mushkërit, veshkat dhe organet e tjera që të jenë të shëndetshme. Kungulli forcon shikimin. Një kupë me kungull mund t'ju ndihmoj të siguroni 200% të sasisë rekomanduar, e cila duhet të merë çdo ditë e vitaminës A. Duke e marrë këtë vitamin, sytët tuaj do ju falenderojnë, dhe do ju përmirësohet shikimi dhe vizioni tyre. Kungujt ulin rrezikun nga kanceri. Vitamina A nga kungulli siguron një tjetër përfitim shëndetësor, një rrezik më të ulët për zhvillimin e disa lloje të kancerit, si ai i mushkërive dhe i prostatës. Studimet tregojnë se përfitimi vjen vetëm duke konsumuar ushqime vitamina A. Nuk mund të merrni të njëjtën mbrojtje edhe nga suplementet e vitaminës A. Kungujt forcojnë imunitetin. Përveç karotenit, kungujt janë të pasur me vitamina C, E, hekur dhe folate, lëndë ushqyese këto që forcojnë sistemin imunitar. Përfshirja e kungullit në dietën tuaj ndihmon në mirë funksionin e qelizave, lufton bakteriet dhe shërim më të shpejtë të plagëve. Konsumimi i kungullit parandalon tensionin e lartë të gjakut. Ngjyra portokallie e kungullit tregon gjithashtu se kjo perime është e pasur me kalium. Kjo është shumë e rëndësishme për uljen e tensionit të gjakut. Farat e kungullit janë gjithashtu të pasur me minerale dhe sterol bimor, të cilët rrisin nivelin e kolesterolit të mirë dhe mbajnë nën kontroll tensionin e gjakut. Ato ndihmojnë në rënien nga pesha. Kungujt janë të pasur me sasi të larta të fibrave. Kjo do të thotë se do ju mbajnë të ngopur për një kohë më të gjatë. Fibrat në dietë ndihmojnë edhe në shëndetin digjestiv. Kështu nuk do të keni probleme me kapslëkun. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu. Kungulli është një ushqim i pasur me vlera ushqyese dhe më i miri sezonit të vjeshtës, dhe mund të shtohet në mënyra të ndryshme. Tuli i saj, fara dhe vaj janë të gjitha të mira për shëndetin. Dy ekspertët të ushqyerjes kanë zbuluar disa arsye përse duhet të konsumoni kungull sa më shumë. Kungulli ndihmon në rënien nga pesha. Kungulli përmban shumë pak kalori dhe karbohidrate, prandaj nuk ka asnjë arsye pse nuk duhet ta përfshini atë në dietat ushqimore. Ai ka edhe një shije shumë të mirë, të ngjashme me patatet e ëmbla, prandaj mund ta konsumoni nëse përpiqeni të bini nga pesha. Kjo perime ju mban gjithashtu të ngopur për një kohë të gjatë, kështu nuk do të keni dëshirë për të ngrënë ëmbëlsira. Kungulli përmban shumë fibra, rreth 3 gram në një racion, prandaj ju mban të ngopur për një kohë më të gjatë. Ai është i mirë për lëkurën. Kungulli bashkë me perime si karota, patatet e ëmbla përmbajnë nivele të larta të beta-karoteni dhe karotenoideve, të cilët janë përgjegjës për ngjyrën portokalli. Beta-karotenet konvertohen në vitamin A brenda trupit, që është një nga elementet ushqyes më të rëndësishëm për lëkurën, e ndihmon të rezistojë nga dëmtimet dhe lejon shërimin sa më të shpejtë. Ky përbërës funksionon gjithashtu si antioksidues, pasi pengon dëmtimin e qelizave nga radikalet e lira, të cilat mund të çojnë në plakje. Kungujt janë të pasur me antioksidantë natyral. Vaji i farave të kungullit përmban nivele të larta të antioksidantëve natyral dhe acide yndyrore të pangopura. Ai është sidomos i pasur me një formë të vitaminës E, e cila është një antioksidues i fuqishëm. Studimet të mëparshme kanë treguar se ky përbërës mund të ulë inflamacionin dhe ofron mbrojtje kundër llojeve të ndryshme të kancerit. Shkencëtarët kanë zbuluar gjithashtu se ai aktivizon gjenet dhe parandalon sëmundjen e Alzheimerit. Kungulli përmirëson shikimin. Nëse keni dëgjuar për mitet se konsumimi i karotave ju ndihmon të shikoni në errësirë, por a vlen e njëjta gjë edhe për kungullin? Kungulli është i pasur me beta-karoten, që trupi e konverton në vitamin A dhe më pas e zbërthen në retinol, duke u siguruar syve retinol
para ndalohet sëmundjet degenerative të syve. Kështu përmirësohet shëndeti i syve dhe ngadalësohet rënja e funksionit të retinës, që mund të shkaktojë verbim. Një racion kungulli është një mënyrë e lehtë dhe e shijshme për të marrë sasinë e rekomanduar të vitaminës A në ditë. Konsumuar kungull ju do të mbani zemrën të shëndetshme. Antioksidantët e kungulli mund të kenë efekte mbrojtëse në të gjithë trupin, përfshirë edhe zemrën, enët e gjakut. Ato janë të pasura me fibra, ashtu si tulje dhe farat e kungullit ndihmojnë në mbajtjen në kontroll të nivelit të kolesterolit. Ndërsa në studimet më pashme kanë zbuluar se dietat e pasura me fibra mund të ndihmojnë në uljen e tensionit të gjakut, duke parandaluar kështu sëmundjet e zemrës. Falë vitaminës A dhe C, kungulli mund të jetë një mënyrë e mirë për të luftuar viruset e dimrit. Të dyja këto lëndë janë ushqyese dhe të rëndësishme për forcimin e sistemit imunitar. Kungulli është i pasur me vlera, minerale, gjithashtu dhe vitamina, gjithashtu ka dhe pak kalori. Farat, gjethet dhe lëngjet e nxjera prej tij janë shumë të mira për shëndetin. Një perim të tillë, arrini të bëni pjesë në regjimet tuaja ushqimore, e cila do t'ju bëjë më të shëndetshëm. Ato mund të konsumohen si mbëlsira, supa, sallata, komposto, edhe si zvendësime për gjalpin, nëse e përdoren në formën e pure së përgatim në pjekje. Kungulli përban kalium, që ka një ndikim pozitiv në tensionin e gjakut. Antioksidantët e kungulli mund të parandalojnë dëmet e shkaktuara nga radikalet e lira dhe të përmirësojnë në shikimin. Kungujt e paprerë mund të ruhen në një vend të freskët dhe në erësirë për të paktën 2 muaj. Arsyet pse duhet të bëjnë mirë kungujt? Ato ofrojnë një shëndet të mirë të syve dhe të sistemit imunitar. Kungulli është i mirë për sytë dhe për sistemin imunitar, sepse është i pasur me vitamina A. Një racion i vetëm i kungullit ofron 200% të dozës rekomanduar të kësaj vitamine, e cila është ushqyese dhe dobishme për organizmin. Ofron përmirësim të shëndetit të zemrës. Kungulli përmban kalium, një antioksidant të cilin mund të parandalojë sëmundjet e zemrës edhe disa lloje të sëmundjeve të tjera siç është kanceri. Përmirëson kolesterolin. Sterolët dimor të farat e kungullit ndihmojnë në uljen e kolesterolit të keq. Të njëjtin rol luan edhe acidet yndyrore omega-3, që ulin trigliceridet në tensionin e gjakut. Kungulli përmirëson peshën trupore. Kungulli është një ushqim i lehtë dhe pak kalorik. Një racion i vetëm përmban rreth 50 kalori, i njëjti racion përmban 3 gram fibër, që do të thotë se do të ndjeni më të ngopur për një kohë më të gjatë. Kungulli është një produkt i cili është i njohur për përmbajtjen e alfa-karotenit, një substancë e cila është aleat kundër plakjes, lëndë ushqyese për shëndetin e lëkurës së mirë, sepse nxit procesin e ripërtëritjes dhe rrit prodhimin e kolagjenit të lëkurës. Vitamina C dhe E që ndodhen te kungulli, ku vitamina C është e njohur për forcimin e sistemit imunitetit, por edhe promovon shëndetin kardiovaskular. Kungujt janë gjithashtu një burim i mirë i fibrave natyrore. Vetëm konsumoni një gjysmë filxhan kungulli dhe do ju japë 5 gram fibër. Fibrat ndihmojnë në promovimin e tretjes së mirë dhe shëndetin gastrointestinal. Përveç kësaj, përmban vitamina të tjera ushqyese dhe minerale. Gjithashtu, kaliumi, magnezi dhe vitamina B5 janë gjetur të gjitha te tuli i kungullit. Farët e tij janë mjaft organike dhe ushqyese për trupin dhe janë një burim natyror i vitaminës E. Ekuri, magnezi, kaliumi, zinku dhe acidet yndyrore esenciale. Është i lehtë dhe i shishëm dhe përdorimi i pjekur i kungullit. Ky i fundit është një produkt që ndihmon edhe të keni një lëkurë të shëndetshme. Kungulli është tejet i shishëm, e po ashtu edhe përmban sasi të shumta përfitimesh, që do t'i transmetoj tek ju, po sa t'i konsumoni. Nëse kungullin e tundni duke në kombinuar me qumësht, atëherë është një mënyrë e përsosur për të sjellë shkëlqimin e lëkurës suaj. Kungulli përmban edhe vitamina B12, magnez dhe gjithashtu ka përmbajtje të ekurit dhe proteina, të cilat i sjellin rregullimin e emocionit në rast stresi. Me të gjitha këto përfitime të cilat mund t'i merrni nga kungulli, duhet ta bëni atë pjesë patjetër të dietave tuaja ushqimore. Kungulli ka shumë përfitime për organizmin dhe shëndetin tuaj, por duhet të dini se asnjëherë mos e teproni me konsumimin e lartë të tij, pasi mund të çojë në diare, për shkak se përmban shumë fibër.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.